Vetëm 21 parti politike kanë pareqitur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për të regjistruar për garën e 14 majit. Kur mbeten edhe 5 ditë nga afati, asnjëra nga partitë më dha ende nuk ka dorëzuar dokumentet e regjistrimit në zgjedhje. Kërkesë për regjistrim ende nuk ka dorëzuar edhe asnjëra nga palët e Partisë Demokratike, që presin të mësojnë fatin e vulës më 3 mars. Deri tani kanë paraqitur kërkesën për të regjistruar si subjekt zgjedhor në këto zgjedhje 21 parti politike. Dilema e Partisë Demokratike nuk është vetëm cili fraksion do të mbaj vulën, por edhe cili është kryetari i partisë që do të vendoset në fletën e votimit, ashtu si kurse ligji kërkon. Është parashikimi ligjit në fletën e votimit, shënohet dhe emri kryetarit të partisë politike. Kryekomisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve në dalje për gazetarët mohon që çështjet e brendshme të Selizë Blu të ndikojnë në shtyrjen e vazhdueshme që po i bëhet miratimit të fondeve për partitë politike. Nuk ka lidhje fare me çështjen e leadershipit të Partisë Demokratike. Është thjesht e vetëm një qasje në përputhje të plot me ligjin në vlerësimin tonë. Do të bëjmë shpërndarjen e fondeve pas datës 31 mars, pasi data 31 mars është data e fundit brenda të cilit partitë politike do duhet të sjellin raportin e tyre financiar për veprimtarinë e vitit 2022. Celibashi tha se numri personave të cilët kanë të drejtë vote në zgjedhjet lokale të 14 majit janë 3.653.000 qytetarë, 70.000 më shumë se në zgjedhjet e 2021-shit.